Kandidatja demokrate për bashkinë e Durrësit, Grida Duma, ka bashkëbiseduar edhe me banorët të zonës së spitalës, ku u zotua se do të çlirojë qytetin nga pengmarrja e kryebashkiakut Dako për t'i dhënë shans të gjithëve. Duma tha se modeli i saj është hapja e shanseve për të gjithë, e jo për një grup njerëzish, dhe se modeli i saj do të hap 15.000 vende pune. 15.000 vende pune vijnë nga shanset që jep qeverisë. Dhe vijnë nga shanset e dhëna, jo nga shanset e munguara. Dhe vijnë nga fakti që ti nuk e privatizon me 5 veta, po hap tregun për 500. Dhe vijnë nga shanset që ul taksat zotri, se i ke të merruar bizneset, me taksat dyfishta më të larta se Tiranës, dhe me frikën se duhet mbyllin derën se po i vijnë tatimet ditë në zgjedhjeve. Duhet me sqaru që 15.000 vende pune do krijohen me Grida Dumën, sepse do çlirohet qyteti. Do çlirohet nga taksat. Do t'i shkojmë në kufirin minimal gjitha taksave. Kandidati e djathë u zotua dhe për normalizimin e furnizimit me ujë të pishëm brenda 6 muajve të parë të mandatit, ndërtimin e 4 shkollave në këtë zonë, si edhe gjelbrimin dhe parqe për fëmijën në çdo lagje. Në 6 muajt e ardhshëm, 3 herë në ditë furnizim me ujë do të ketë gjithë bashkia Durrësit, se s'mund të jetë qytet turistik dhe mos ketë ujë. Kjo është një nga zonat, edhe pak më poshtë, edhe Këneta, janë dy zonat ku janë projektuar ndërtimi 4 shkollave. Shkolla do t'jenë të njëra prej cilave do të gjimnaz, si që është tani projekti. Tre të tjera do jenë shkollë dhe kopësht, se ka nevojë për kopësht, të gjoni në për kopësht privat. Shkolla në të gjitha rastet, të treja këto që do t'jenë të reja, do të shërbej edhe si një qendër mbas dite për palestrën, për fushën e sportit, për komunitetin. Të gjitha lagjet me kuartale, duke i vendos një parametër metrash, do të kenë minimalisht 1-2 në hapsirën prej 4.000 metra katror bashkë me ndërteza, do kenë 1-2 mini parqet vogla për fëmijët.